Im atë ishte i pari që më foli për demokracinë. I pari që nuk e kishte frikë humbjen, sepse ai ishte një kalorës dhe më dha mësim me forcën e shembullit. Ai më mësoi shumëçka, garën e vërtetë, udhëheqjen si përgjegjësi, ringritjen. Ai ishte njeriu shumëdimensional, që më foli për socialdemokracinë, për ekonominë e tregut, për Shqipërinë europiane, për distancimin nga frika, sepse ai e donte lirinë si frymë, jo si slogan. Ai besoi gjithmonë se politika shkonte përtej luftës personale. Ai ngrinte ura, nuk ndërtonte mure. Ai mbolli ide, kulturë dhe qytetari. Ishte i butë dhe hokatar, tolerant me gjithkënd që mendonte ndryshe, brilant në argument, i ashpër dhe i drejtë kur kërkohej vendim dhe kurajo. Sot i them lamtumirë tim eti dhe faleminderit për trashëgiminë e vyer që na la. Faleminderit kampion. Për guximin, për kulturën, për qytetarinë, për batutat, për kokëfortësinë dhe për zemrën. Për lirinë që na mësove ta mbrojmë, brenda dhe jashtë vetes. Ne do të të kujtojmë si baba, si shok, si burrë i rrallë shteti që vuri atdheun.